të ndërruar pranishëm, ditëve të fundit, është duke dashtë më shpërndan një panik nivel botror, ma dhe kjo panik arriti edhe deri tek ne, që shumë njerës që nuk kanë principe dhe regula në jetin e tyre mundohen që këto informata apo dezinformata mi shpërndan me të madhe, me të vetmin qëllim që njerëzit mi hutu. Ka të boje me një virus, i cili po thonë që është i rrezikshëm, por kur mora dhe i lexova rekomandimet të organizatës botërore, dhe kjo më bën krenar, se çfarë duhet të bëj njeriu që të mbrohet nga ky virus, veç që s'kishin thonë, merrni më shpesh abdes. Vetëm që s'kishin thonë e i nati si kishton, me thonë merrni më shpesh abdes. E une, subhanallah, thash, elhamdulillah që unë kam vëllezër që falin 5 kohë namaz, e jetojmë në një vend ku shumica janë musliman, e ku gjithë një rinë me abdes, thash, s'kemi që ka na mërzitmi nga kjo punë. A e dini ku i vjen kjo? Para se të shkosh në spital, para se të shkosh në spital, dhe këtë lafë mbaj mend në këtë gjumo, para se të shkosh në spital, shikoj vetëm pasqyre, baja vetës një dy pyetje që kam e ti bëhën e shtash ty. Sot për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, lem të dhëhëri lë fahishete fi kaumin kat hatta ju alinu biha illa fesha fihi mutta'unu wal auja'u allati lem jekun allati lem tekun madat fi eslafihim. Thot Muhammedi sallallam, gjdo herë këtek një popull kër është përnda amoraliteti, është përnda alkoholi, është përnda ushqimi haram, i ndalum, i dëmshëm, është përnda zulumi padrejtësia, është përnda rishteti, është përnda vjedhja, është përnda mashtrimi, është përnda gënjeshtra. E thot pastaj, e gjitha këto i kam bo haptazi patur pe pamare. Si ka ardhë mare që i kam bo gjitha këto. Thot Muhammedi s.a.s. në mesin e këti popullit, u ka shpërnda dhe çdo herë do të shpërndahet epidemi dhe smundje të cilët asë njëherë s'ka ndodhë tek prindërit apo gjyshrit e tyre. Një popull që i ka këto vese, këto cilësi, le ta pret dhe krenohet me atë gjuna dhe me këto gjunahe, nuk i vjen turp për gjunahet që e banë. Që qëni njeri u mund bën gjuna, po i vjen turp nga gjunahet, kur të mrije me një deregje, që nga gjitha këto gjunahet si vjen turp, ma dje dhe krenohet, thot le ta presin azabin e Zotit, le ta presin mesin e tyre shpërndarjen e epidemive dhe smundjeve që kur si kanë dëgju dhe si kanë pa maherët. Koronavirus është një virus që kur se ka pa njerëzimi, kur se kanë dëgju njerëzimi. A e dini qka është një sent? Ky njerëzim nuk është qunë kompë se po vdesin njerës. Jo, është qunë kompë se nga ky virus po vdesin edhe të pasur edhe politikanë. Se ta këshim pas pëse vdesin njerës, do ta këshim do luftën në Siri. Ta këshim pas pëse vdesin thmi, do ta këshim dal dorën zulumqare të jahudive, mos t'i vret thmi të Palestinës, vlaznive tonë. Ta këshim pas gajle pëse dikush jetë pa buk, do ta këshim dimu Afrikën që ata mos me vdek nga uria. Ta këshim pas gajle sebe për mos bot fesat dhe qregullim, do ta këshim dal qregullimin dhe luftën që bot një men. Ama këto se kanat gajle. Këtive ju ka i velvenja se dhe këta shtash po mu i kanë me dek. E kanë kuptu se nga ky virus po vdes i pasuri. Nga ky virus po vdes kanë edhe politikanët. Zotin arrujt nga shere i tyra. Amin e Arab del Alemin. E janë që pe i shtash gjith me marë masa për përmisimin e gjengjës. A i dini si ardhë kjo? Erdhë në një shtetë. I cili shtetë thëjke nuk ka zot. E doli kryetare ati shtetit dikur tha, let lutën musliman të zotë i tyre që me nalecu, se s'ka kush na shpëton nga kjo të lashe. Po, deklaratat janë publike. Doli në një vend ku musliman të logaritën të prapambetur, e ishtinën 1 milion musliman një kamp, që as hajvanatin shtalat o kushte si kanë.
me kushte jashtë zakonisht të këqija dhe nën çmuse për njerëzimin. A dini çka thanë? Thanë i kemi shtin këtë karantin për mi eduku dhe civilizu se këta janë shumë prapambetur. 50 milion kinesë tash janë karantin. E ato musliman t'i nëzorën thanë aman ku dojnë i shkojni se kina halin tonë. Qëta shu banën civilizu ma ta, më njëherë. E ndalun shamien. Ndo është në midal karshe ligjit të Rabbul Aleminit që i ka obligu për femrën besimtarën bulesën e saj. Shamin e ndalun. Bure e grav nun ferejgje. Ska më maska, edhe të na këshin njës mu argju. Edhe burat këshin njës edhe të na me vnu ferejgje. Që thëshin edhe do gazetarë dhe gazetarët tonë, si kur tita që i kam su e komunisti i madhë, janë nisën edhe të na me folë burka, burka, burka. Janë nisën sërbisht mi thonë ferejgje, se se din ata se ferejgje. Edhe ata frikë kanë me vnu ferejgjen. Si u shkon gjatë, nëse vazhden me këtë avas. E ndalun shamin, i mbulun me kry, me ftyr, me kakrejt. Po vëzër të ndërun, vëndun në shpinë e gjdo muslimonit nga një roje, që nëse dikush prej tyre falët, apo lexon Kur'an, të burgosit apo të vritët, shtash në gjdo shpi kanë vëndun nga një spion, që me e këshirë, dikujt mos po i hip temperatura, e mos po kollit, e më njerë me burgos. Dë vetë, njerëzit e vetë janë ty burgos. Musliman të rahat, falën, lexon Kur'an, shtash të problem. Thotë Allahu Azza wa Jalla, kur që përndon këta padresia dhe i bëjnë njerëzit me krenari, dhe me ndojnë se s'ko kushin dalë, atër vjen dënimi Rabbul Aleminit. Thotë Allahu Azza wa Jalla, wa ma asabekum min musibetin, fe bima kesebet e idikum. Thotë Allahu Azza wa Jalla, e kur t'ju vjen dë një musibet, sprov, telashe, virus, smundje, epidemi, vjen se ju vetja kini bo vetës. Jo se dikush ju bëri pa drejtësi. Unë e këtë hutbe po e mbaj që me cicu vlaznit e mi. Jo me shti panik. Se na simi kështo. Elhamdillah, na haloj dhejmë bulesën. Haloj dhejmë namazin. Na haloj dhejmë fukaran. Na haloj dhejmë jetimin. Na haloj kimi ferejgjët shpijat e tona të gjysheve tona. Haloj kimi motra dhe bia dhe gra tona që icin me ferejgjët dhe s'na pengon niqë. Ne kësi musliman jemi, ne edojmë kuronin, mendze që poj presë me Ramazanin. Skini që ka mërzit një vlaznit e me. Në alos edojmë hakin e uj. Në alos kemi qef në rejnë dhe nuk gënjim. Në alos pendomit e zoti. Në alos gjamia të kemi të mbushra pin mure në mur. Sna ze asë gjamia së bori. Kësi vlazën na kemi, kësi besimtar kemi. Dhe nuk gudzonë. Në jetën një besimtare që merë 5 vakt namaz e 5 herë badhën e ti e vëndon në sejshde që a i mu mërzit. Vallaj, kër e lezova rekomandimi, thash këta me konë matë menqëm, ju thoi njerëzimit në bot, ojë njerës, banu një musliman se kolaj shpëtoj një nga ki virus. Na musliman, s'kemi që ka mërzitmi, s'kemi që ka brengosemi, vetëm një porosi pengamberike, që ne ka dhonë neve se si na mu gjindë me këtë virus, me këtë smundje, dhe me gjitha epidemi që në ndodhe, thot për nga mbedi s.a.s. fe idha se me të mbihi i bi ardhin felat e të khuluha. Thot, o ju vlazdit e mi, kështu thot për nga mbedi s.a.s. sahabeve, o ju vlazdit e mi, kur të ndëgjojni se ka ardhë një epidemi në një vend, më shkyni ta e vendi. Kjo është mas preventive, para 1400 viteve, më shko ta e vend. E din se Kina e ka këtë virus, këtë epidemi me të madhe, mos shko, ban sabër. E di se tregtari e ke hallin ton, ban sabër vllajm. Haj sa Allah ta çon lëcimin që tërkund. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa idha waqa'a bi ardhin wa antum biha, fala takhruju minha." E nëse vjen ky virus, kjo smundje në një vend ku ju gjindeni, mos dilni nga ai vend. Se mujteni me bardh virusin me çute vendingja juve. Zoti mos e bof. Me arë me një vend ku gjindemi na, du të me ndetat e jo me dal, e me hik e virusin smujen, epidemin me bartë në vendet tjerët. Me pas kujdes, nëse ka ndodh me një shpi, ajo shpi thot, vlazdën e bëni halal, mos në ajde një misafir dhe nuk po vim misafir, se i kemi një virus, po tutmi mos t'i bëjmë dikuj dam. Edhe në shpi, nëse ndodh shpi në te, me shpi në të onda, du të me bot njëtë në gjovë dhe zërë të ndërum. Që na me pas masa preventive, profetike që ne kam pësu Muhammed Mustafa e sallallahu alaihi wasallam, bi 1400 viteve si me rujt na
njëri tretin nga e gjithë kjo. O e vëzërët e mi, lumit na që jemi musliman, dhe vëllaj të jemi krenar që jemi musliman. Se shiqoni qëfar do me thonë abdesti, që ata zdin me marë. Si shoni qëfar do me thonë bindja në Allah, që na e kemi, se na nuk vdesmi nga virusi, as nga kanceri, as nga aja, as nga kjo. Na vdesmi me e gjeni që e ka caktur Rabbul Alemini. Pa në ardhe gjeni 1 milion viruse, me në ardhe na zdo të vdesmi. Se e gjeni në qonë Rabbul Alemini, jo virusi. Na e kemi këtë bindje dhe rahat jetojmë, rahat qarkullojmë, rahat flasim. Dhe rahat jetojmë dhe mos bëni panik për rizat zote se ju muslimani një sukohie. Ndëgjoni rekomandimet që japin mjekët. Ndëgjoni udhëzimet që japin institucionet zyrtare. Nuk ka nevojë për panik, nuk ka nevojë për shqetësim, nuk ka nevojë për udhëtime të panevojshme. Mund ndohuni me u përmbaj këtyre rregulla udhëzimeve që kemi fetare, që feja jonë na neve na mëson me qenë të tillë. Allahun e lusim që të na shton krenarinë me dinin ton, të na ruan dinin dhe imanin, të na e bën nasip edhe frymarrjen e fundit. Që e frimojmë mbi këtë ruzull toksor, të i kemi me fjallën La ilaha illa Allah, Muhammedur Rasulullah,